Në Shqipëri, drejtuesja e misionit të vëzhguesve ndërkombëtar të Odirit, britanikja Audrey Glover, tha sot në Tiranë se puna e tyre do të përqendrohet në ndjekjen e fushatës zgjedhore, zbatimin e legjislacionit të ri dhe përfaqësimin e kandidatëve femra, si dhe në procedurat e ditës së votimit, veçanërisht në numërimin dhe nxjerrjen e rezultatit. Zonja Glover theksoi se misioni do të vëzhgojë procesin dhe se nuk është i interesuar se kush do të fitojë zgjedhjet. Njofton nga Tirana, korrespondenti ynë atje Armand Mero. Drejtuesja e misionit të vëzhguesve Audrey Glover gjendet në Tiranë në krye të një grupi prej 13 ekspertësh, ndërsa të hënën e ardhshme pritet dhe mbritja e vëzhguesve afatgjatë, të cilët do të shpërndahen në të gjithë vendin. Për ditën e zgjedhjeve është propozuar një numër prej 250 vëzhguesish, por megjithëse ky numër rrezikon të jetë më i vogël. Edhe për vëzhguesit afatgjatë ishte propozuar që të ishin 30 të tillë, por në fakt do të mbrinë vetëm 18. Zonja Glover shpjegoi se vëzhguesit do të ndjekin nga afër procesin dhe respektimin e parimeve të OSBE-s dhe standardeve ndërkombëtare. Do të lejojmë vetëm faktet që të flasin me zërin e tyre. Misioni ynë do të ndjek të gjithë procesin zgjedhor. Drejtuesja e misionit të vëzhguesve saktësoi se ata do të ndjekin procesin në tërsinë e tij. Zgjedhjet nuk janë diçka që ndodh vetëm ditën e votimit, por dhe ajo që ndodh përpara dhe pas, tha zonja Glover. Të ekspertët do të përqendrohen në veçanti në zbatimin e legjislacionit të ri, përfaqësimin e kandidatëve femra, procedurat gjatë ditës së zgjedhjeve, në veçanti ato që kanë të bëjnë me numërimin dhe nxjerrjen e rezultateve, fushatën zgjedhore, ndonjë presion të mundshëm ndaj zgjedhësve apo blerjen e votave, mbulimin dhe pasqyrimin e zgjedhjeve nga mediat dhe si do të zgjidhen mosmarrveshjet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kolegji Zgjedhor. Zonja Glover theksoi si i tepër të rëndësishëm besimin që qytetarët duhet të kenë integritetin e procesit. Dhe që të ndodhë kjo, zgjedhësi duhet të kenë mundësinë të bëjnë një zgjedhje reale dhe të jenë të mirë informuar për sa i përket kandidatëve të ndryshëm, dhe që këta kandidatë të kenë mundësi të bëjnë fushat në një fushë që të jetë niveluar njësoj për të gjithë. Pra zgjedhësi duhet të kenë njësoj mundësinë dhe të drejtën e votës, dhe që ta hedhin atë në mënyrë të fshehtë dhe të lirë, duke e ditur që vota e tyre jo vetëm që do të numërohet, por do të jetë pjesë e rezultatit zgjedhor. Zonja Glover i mëshoi faktin se vëzhguesit do ndjekin procesin vetëm nga ana teknike dhe se nuk kanë detyrë të ndërhyjnë. Ne nuk jemi politikanë, por profesionistë zgjedhësh. Nuk jemi të interesuar të rezultati zgjedhjeve, por të procesi dhe që procesi të jetë transparent dhe në përputhje me të gjitha angazhimet e OSBE-s, në të cilat përfshihen fshehtësia e votës, panshmëria, barazia, që zgjedhjet pra të jenë të drejta dhe të lira. Interesi ynë është që rezultatet të mund të njoftohen në mënyrë publike dhe transparente. Për britaniken Glover, ky është misioni i dytë në Shqipëri në krye të vëzhguesve ndërkombëtar. Në zgjedhjet politike të 2009, emërimi i saj u kundërshtua me forcë nga djatha e atëhershme në pushtet, për shkak të qëndrimit të Odirit ndaj zgjedhjeve problematike të 1996-s. Në atë kohë zonja Glover ishte drejtoreshe e Odirit. Megjithatë, ashtu si dhe në 2009, edhe sot ajo nënvizoi se ne nuk kemi ardhur këtu në Shqipëri me idera të krijuara më parë apo me ndonjë agjendë të paracaktuar. Kemi ardhur të vëzhgojmë zgjedhjet në përputhje me metodologjinë e zgjedhjeve që është përcaktuar nga Odir. Vëzhguesi do të publikojë një raport të ndërmjetëm para zgjedhjeve, ndërsa të nesërmen e votimit një raport me gjetjet paraprake. Raporti përfundimtar së bashku me rekomandimet pritet të publikohet tetë javë pas përfundimit të procesit zgjedhor. Për zërin e Amerikës, Armand Mero.